Gjërat i do ndodhen në Turqi për xhirimet e kepit të VIP-ave, ndërsa janë zbuluar edhe dy emra të rinj që do të marrin pjesë në këtë program. Bëhet me dije se pjesë e kastit do të jenë edhe Livia Brunga, konkurrente e përputhen, dhe Erisa Xhiu, Miss Prishtina 2020. Pritet që në ditët e vijimit të zbulohen edhe personazhe të tjerë. Ndërkohë deri në këtë moment janë zbuluar Jori Ronaldo Sharka, Meblan Shaba dhe të tjerë.